presentare le prossime due partite amichevoli. Do të luajmë kundër dy ekipeve më me emër në arenën ndërkombëtare, siç janë Italia dhe Franca. Këto dy ndeshje vijnë pas incidentit të ndodhur në 14 tetor në Beograd, midis Shqipërisë dhe Serbisë, dhe do t'i kërkoj lojtarëve të mi që të vazhdojnë serinë pozitive të ndeshjeve që ekipi ynë kombëtar ka pasur me Portugalinë dhe Danimarkën. Unë do të them për shtypin e parë që arsyetimi i vendimit është, po themi kështu, shumë kontradiktor, aq më tepër po të krahasohen qëndrimet që janë mbajtur në arsyetimin për Serbinë. Arsyet e vërteta pse është penguar vijimi më tejshëm i ndeshjes nuk janë marrë në konsideratën e dur dhe nuk janë arsyetuar në mënyrë të logjikshme nga trupja e disiplinës. Kuptohet, do jenë gjitha çështje që do t'i parashtrohen komisionit të apelit.